Gafa periurida tabakun media të huaja kryqëzojnë kreun në senatit italian. Prej 24 tetorit, Jorida Tabaku ndodhet në një vizit zyrtare në Itali. Deputeti ambar rolin e presidentit të Komisionit të Integrimit Europian. Gjatë kësaj vizite, Tabaku është përfshirë në një situatë e cila po bën buj në mediat italiane. Ishte Ignazio La Russa, kreu i senatit italian, i cili, duke haruar që mikrofoni ishte ndezur, si që theksojnë mediat italiane, është dëgjuar të pyes vartësin e ti, a është akoma këtu Shqiptaria? E pasi ka marrë konfirmimin se Tabaku gjendej në sallë, ai është shprehur, përfitoi të përshëndesë të nderuarën Tabaku, kryetaren e Komisionit për Integrimin Europian në Parlamentin Shqiptar që është shoqëruar nga një delegacion po zhvillon një vizitë. Megjithëse, kreu i Senatit nuk e përdori fjalën është akoma Shqiptaria për arsye raciste, megjithatë është e vërtetë sidoqoftë që kur pyet nëse një parlamentar nga një vend i huaj është i pranishëm në sallë, duke e përdorur kombësim për ta identifikuar dhe jo forma të tjera të respektueshme, ngre pikpyetjen për gjuhën institucionale, sidomos nëse këtë bën kreu i Senatit dhe kur në fokus është një vizitë për integrimin evropian, shkruan një tjetër media online.